Një gabim i vetëm në jetë më kushtoi gjithçka që kisha ndërtuar me vite. Atë ditë mendova vetëm për veten dhe harrova ata që më donin gjithmonë. Zgjodha rrugën më të lehtë dhe lashë pas familjen pa asnjë shpjegim. Mendova se do kthehesha shpejt, por vitet kaluan dhe gjithçka ndryshoi. Kur u ktheva, shtëpia ishte bosh dhe askush nuk më priste më. Fëmijët ishin rritur pa mua dhe nuk më shikonin si dikur. Gruaja që më priti vite, kishte mësuar të jetonte pa mua tashmë. E kuptova vonë se disa gjëra thyhen dhe nuk rregullohen më kurrë. Nuk më dhemb ajo që bëra, por ajo që humba përgjithmonë. Mos bëj gabimin tim, sepse disa vendime të ndjekin gjithë jetën pa mëshirë.